T'Allah Azzawajal kjo është e letë. T'Allah Azzawajal kjo është e letë. Pasaj kime qekë një rase në Imam Mahmetit me Buhjeksit. Ku shkon Imam Mahmetit rrugtime edhe ndalën në gjami. Pasaj largojnë për gjami edhe. Se ka njohë se kush është. Imam Mahmetit nuk ka dalë me thonë jam filan filani ka marrë mashallah të dini dunjon. Se paskardë, jo. Ka i kanë thonë në mshelë gjami e natën, largoh ka për gjami edhe. Ska posë ku qkoj. Del për jashtë rrë e shef një bukpjekës anësh. Thëtë bram qoj manzet, se ftoft. Edhe kur i afrohet e shef gjdar bukun kër e ka shtime pjekën, ka thonë bismillah, astaghfirullah, e ka, do thonë istighfarin. Edhe thot, kur e shef Imam Ahmedi, thot, po tja gjithmon, e ban kështu dhe po, thot, gjithmon. Edhe i thot, atë ka qua allon dhe një bereqet për shak që ban shpesh istighfar, thot, nuk ka pos luqe s'ka pos që e kanë bon, allon që nuk ma ka plecu, për shak istighfar. Luqe, gjdo luqe, thot, vetëm se një allon s'ma ka pranë dhe risa. E ka thot, cila është ajo, ta takoj Imam Ahmedin kur se kam taku. Imam Mahmet atë taj. E thot ti, do thot Allahu tha ta vasa pranon në këtë. Qokri.